Në no morin është rikëthyre normaliteti, Kosova ka hapur kufirin duke rikëthyre qarkullimin e lirë për qytetarët dhe mjetet. Pala Kosovara është të si edhe ajo shqiptare, operojnë vetëm në kontrolin e dokumentave të identifikimit. Duket se qytetarët me zje kanë pritur hapjen e kufirit. i si lartë i lëvizjeve dhe radhët dhe gjatak janë krijuar me njëherë që në orët e para të kësaj të hëne. Shqipëria hapi kufit të kësor një javë më parë me një qërëshorë, por pala Kosovare nuk lejoj një gjithë të tilë diri ditën e sotme. Ndërko, Ministri Shëndetsisë o Kosovës, Armen Zemaj, ishte në pikën kufitarët të Morinës por të inspektuar nga afër punën pas heqësë o karantinës, ajo që ranësyshte veprimi i Ministrit, i cili shpërndau maska falas për të gjithë udotarët që hyni në Kosovë dhe nuk ishi një të tilë. Ky veprim është edhe një sensibilizim për të gjithë qytetarët të cilët me heqen e masave kufizuese duhet të jenë të nërgjësuar për të ruajtur nga përhapja e koronavirusit. Gjatë një jave, ajo aplikoj kushte ekstreme për hyre në Kosovë. Qytetarët duhet të ishën të pajisur me rezultatet negative për COVID-19 në 4 ditë e fundit, gjë e cila shkaktoj jo pak reagime dhe i rritim të këtë qytetarët. Vetëm një ditë më parë, qeveria re e Kosovës mori vendimin për hapin e kufirit me Shqipërin pa ju nështruar procedurave të mësi përme.